Në Muzeun Historik të Shkodrës u hap sot ekspozita Arti i fijes në jelek, elegancë që magjeps, një prezantim i pasurisë së trashëgimisë etnografike shqiptare. Në këtë ekspozitë u prezantuan 38 jelekë të punuar me mjeshtëri, kryesisht të Shkodrës, nga zonat përreth, jugu i Shqipërisë, Gjakova, Tropoja dhe Berati. Është një tematikë që nuk na lodhi shumë, edhe një titull që nuk na lodhi shumë për t'ia vënë kësaj ekspozite, sepse vërtet sa herë që hapnim gjatë seleksionimit të jelekëve që donim t'i ekspozonim, ishte një wow, ishte një sa unik janë, wow sa bukur. Pra ishte një magjepsje totale, kështu që besoj që ekspozita është absolutisht një tregues i vlerave, traditave, pra thuren shumë element të jetës njerëzore në çdo fije të këtyre jelekëve që ekspozohen sot për herë të parë. Është koleksioni më i pasur i fondit etnografik dhe gjëja më e veçantë është një objekt, një jelek që na është dhuru muajin tetor, është objekt personal i motrës tonë, ka qenë motra e Koli Dromenos. Pasardhësit e saj, përveç jelekut i kanë dhuru muzeut edhe shumë objekte të tjera që ishin sende personale të motrës tonë. Dhe kjo është risia për momentin. Ekspozita sjell jo vetëm një vlerë të çmuar historike, por edhe një këndvështrim të ri mbi artin e punimit me fije. Vizitorët do të kenë mundësinë të shohin këtë ekspozitë nga afër gjatë ditëve në vijim në ambientet e Muzeut Historik.